Mirëmbrëma shikues të Euronews Albania, do të njemi me titujt kryesorë të lajmeve. Pas dënimit të Salianit, opozita ka rikthyer kaosin dhe bojkotin në seancën plenare. Deputetët demokratë nxorrën jashtë karriket e tyre dhe i vun flakën në oborrin e kuvendit. Për Elisa Spiropali nxjarrin mbi parlament e vën vetëm shkatëruesit e demokracisë. Revolt kundër një vendimi gjykate, i quajti kryeministri Edi Rama, kaosin e opozitës në kuvend dhe djegjen e karrikeve pas dënimit të Ervin Salianit me një vit burg për kallëzim të rrem në dosjen Babale. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, dekleron se është shantazhuar me dokumente të falsifikuara, ku aludohet për bisedat të tij me eksponentë të krimit të organizuar, kërkon hetim nga SPAK për identifikimin e autorëve. Ilir Proda është emri që ministri i Brendshëm ka propozuar te kryeministri për drejtor të përgjithshëm të policisë. Proda u zgjodh mes 11 kandidatëve që morën pjesë në garë pas largimit nga detyra të Muhamet Trumbullakut. Tym flag dhe sende të forta të hedhura në drejtim të krye parlamentare Spiropali. Kjo ka qenë panorama e seancës plenare këtë të hënë, duke e shëndëruar kuvendin sërish në një arenë sherri e përplasje të forta pas më shumë se 6 muajve paqe mes opozitës dhe mazhorancës. Te çdo pritshmërie, sala e seancave plenare këtë të hënë u shëndrua në një arenë përplasjesh dhe zjarri. Djegje karrikeve në hyrje në kuvendit ishte vetëm kulmi i aksionit të opozitës këtë seancë, e cila që në minutat e para u kuptua se do të ishte shumë e tensionuar. Që në momentin kur kryeparlamentarja Elisa Spiropali u shfaq në krye të podiumit të kuvendit, deputetët e opozitës bllokuan foltorjen, madje gjuajtën me sende drejt saj, dhe më pas karriget i nxorën jashtë sallës. Në revoltë e sipër, Gazmend Bardhi u shpreh se kjo është përgjigja që opozita do t'i japë mazhorancës përballë presioneve dhe intimidimeve. Von zjarrin parlamentit, ne të parët djegim karriget tona. Ne nuk jemi këtu për karriget tona. Jemi këtu për të mbrojtë interesin publik. Ndërsa sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka deklaroj se kjo situatë do të përsëritet sa herë që do të ketë seanca plenare. Kemi 3 vjet që Edi Rama na ka hapur luft. Ne jemi të vendosur të mos ndalojmë. Ne nuk stepemi të haroj Edi Rama që mund të blokoj opozitën. Sa kaq për nënkryetarin e Partisë Demokratike Agron Gjekmarkaj, kjo sjellje e opozitës vjen si pasojë e gjendjes nën agresion në të cilën ajo ndodhet prej kohësh. Ne nuk kemi të gatshëm të dorëzojmë liritë që kemi fituar në dhjetorët e vitit 1990, nuk kemi të gatshëm të dorëzojmë pluralizmin, ne nuk e pranojmë planin ogurzi për shpërbërjen e opozitës. Ky aksion i opozitës pritet që të vijojë edhe në seancat e tjera plenare, ndërkohë që në komisionet parlamentare, opozita gjatë kësaj jave pritet që të bojkotojë dhe po përgatitet për protestën e 7 tetorit. Ndërkohë të ashpra kanë qenë reagimet nga socialistët pas akteve të opozitës në parlament, duke i dënuar ato si jo të frytshme për jetën politike në vend dhe të dëmshme për procesin e integrimit, në një kohë kur pritet që në tetor vendi të çel kapitujt e parë të negociatave me Bashkimin Evropian. Të menjëhershme dhe të forta kanë qenë reagimet nga Partia Socialiste në lidhje me aktet që ndodhën në seancën plenare të kuvendit pas ditën e kësaj të hënë. Në pamundësi për të folur për mediat në oborrin e kuvendit, si kryeparlamentarja Spiropali ashtu edhe kreu i grupit socialist Niko Peleshi, reagimet i bën përmes rrjeteve sociale. Për Elisa Spiropali, ndjekja e karrikeve nga deputetët e opozitës dëshmon nivelin më ekstrem të mungesës së respektit për qytetarët, ligjin dhe institucionet e shtetit demokratik. Sa kaq, Niko Peleshi theksoi se aktet e dhunës në parlament nuk përfaqësojnë thjesht një aksion politik nga opozita, por janë një manifestim i qartë i dhunës së papranueshme që te kalon çdo veprim radikal të mëparshëm. Sipas tij, aktet të tilla nuk duhet të ndodhin në një kohë kur vendi ka nevojë për bashkimin e forcave në rrugën e hapur drejt Bashkimit Evropian. Ndërkohë, kryesocialisti Edi Rama atë që ndodhi në parlament e komentoi gjatë një takimi që kishte planifikuar me aspirantët e rinj të Partisë Socialiste për të bërë deputet në kuvend, në kuadër të nismës Deputeti që duam. Më qoj një kush këtë fotografi. Ky është një zjarë, si që shifni.
është një zjarr i ndezur me karriget e deputetëve të zgjedhur në Kuvendin e Shqipërisë për të ulur në ato karrige dhe për të vajsuar ata që i qojnë atje. Në shenjë revolte ndaj një vendimi gjykate. Ndërkaq, grupi parlamentar i Partisë Socialiste pritet të depozitojë një kërkesë për përjashtimin nga veprimtaria parlamentare të 24 deputetëve të opozitës që u përfshin në tensione, dhe në bazë të rregullores së kuvendit, dënimi varion nga 10 ditë deri në 60 ditë përjashtim nga jeta parlamentare. Grupi parlamentar i Partisë Socialiste pritet të depositojë nesër kërkesë në kuvend për përjashtime nga veprimtaria parlamentare të deputetëve të opozitës, që u përfshin sot në tensionet në sallën e seancave plenare. Në bazë të rregullores së kuvendit, afati për depozitimin e kërkesës është 24 deri në 48 orë nga konstatimi i veprimeve në varësi të ditëve të përjashtimit, që variojnë nga 10 deri në 60 ditë. Janë 24 deputet për të cilët është kërkuar përjashtimi nga seancat plenare. Gazmend Bardhi, Flamur Noka, Bledion Nalbati, Edi Paloka, Sajmir Koreshi, Lefter Gështenja, Luan Baci, Dashnor Sula, Agron Gjekmarka, Idhurata Qupi, Gjelal Mziu, Ina Zhupa, Zheni Gjergji, Helidon Bushati, Lindita Metalia, Ramadan Lika, Aslan Dogjani, Qani Gjafa, Flamur Hoxha, Isuf Qelja, Kastriot Piroli, Lodovik Hasani, Kasem Mahmutaj dhe Edmond Spaho. Një komision për të hetuar lidhjet e politikës me krimin, kjo do të jetë kërkesa e Partisë Demokratike në kuvend. Deputeti Edi Paloka paralajmëroi se ka informacione për përfshirjen e eksponentëve të mazhorancës në përgjimet e SKAJ ECC. Nga ana tjetër, socialistët deklaruan se do të presin zyrtarizimin e kërkesës për të dhënë një përgjigje. Partia Demokratike do të kërkojë në kuvend ngritjen e një komisioni për të hetuar lidhjet e politikës me krimin. Paralajmërimi u bën nga deputeti demokrat Edi Paloka, cili bëri me dije se ka informacione për përfshirje të eksponentëve të mazhorancës socialiste në përgjimet e aplikacionit SKAJ ECC. Si të dini, kanë dalë në përgjimet e enkroçatit SKAJ biseda që tregojnë qartësi se deri në çfarë niveli deputet, ministra, politikanë të rëndësishëm të mazhorancës janë të lidhur direkt me krimin, por jo vetëm kaq, aty del zbuluar edhe se si funksionon kjo drejtësi e re, kur prokuror, gjyqtar, marrin përsipër para politikanëve lirimin e kriminalëve dhe vrasësve. Prandaj, për këtë çështje ne do të kërkojmë si Parti Demokratike ngritjen e një komisioni, quhet Komisioni të Vërtetës. I pyetur për një përfshirje të mundshme të zyrtarëve opozitar në këto përgjime, Paloka dha këtë përgjigje. Ju garantoj që të paktën me informacionet që kemi ne, nuk ka deputet të opozitës të jetë gatruar apo të ketë në i lidhje të tillë me krimin. Po a do të pranoj mazhoranca ngritjen e një komisioni të tillë? Ta shikojmë kërkesën, do ta shqyrtojmë. Çdo kërkesë do vi, do ta shqyrtojmë nëse bie brenda kuadrit ligjor dhe rregullore të kuvendit. Kemi pse kundërshtojmë, por nuk mund të aludoj dhe nuk mund të flas pa patur një diçka të shkruar. Gazmend Bardhi ka informuar SPAK për disa mesazhe të mbërritura në telefonin e tij pak ditë më parë. Një shkres kreu i grupit parlamentar demokrat thotë se mesazhet janë një përpjekje për ta intimiduar atë përmes dokumenteve të falsifikuara. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, ka informuar SPAK mbi disa mesazhe që kanë mbërritur në telefonin e tij nga një përdorues me emrin Mbreti Zog, mbrëmjen e 28 shtatorit, në aplikacionin Sinjal. Në telefon, Bardhit i dërgohen dy dokumente me mbishkrimin të jesh mirë dhe poshtë saj emrat e Ervis Martinaj dhe Erigers Mihasit, dy personazhe të botës së krimit, ku Erigers Mihasi është ekzekutuar në një atentat në zonën e Astirit. Në shkresën drejtuar Altin Dumanit, Bardhi thotë se mesazhet janë një përpjekje për ta intimiduar atë përmes dokumentave të falsifikuara dhe kërkon nga SPAK hetimin e tyre. Këto mesazhe intimiduese dhe me përmbajtje të rësisht të rreme vinë pas seancës plenare të datës 12 shtator 2024, ku gjatë një interpelance me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, unë në cilësinë e deputetit të Kuvendit të Shqipërisë, e përballa atë me disa të dhëna të platformës SKAJ ECC që janë bërë publike,
si dhe e paralajmërova se shumë shpejt do ta përballë me të dhëna të tjera, të të njëjtës natyrë që provojnë lidhjet mes funksionarëve të lartë publik dhe krimit organizuar, gjithmonë pa acenuar dhe duke respektuar rregullat për ruajtjen e sekretit hetimor. Bardhi deklaron se të interesuar për këto mesazhe janë kryeministri dhe krimi organizuar. Të interesuar për të fabrikuar, sajuar, shpikur dhe shpërndar të tilla mesazhe, qëndrojnë persona publik dhe figura të krimit të organizuar të denoncuar prej meje publikisht dhe në SPAK. Gjithashtu ai ka vënë në dieni ambasadat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian dhe Mbretërisë së Bashkuar në Tiranë. Vangjel Tavo u betua si kryebashkiak i Himarës, në ceremoni nuk morën pjesë këshilltarët e opozitës. Për tre vite të ardhshme, Tavo premtoi luftë korrupsionit dhe shërbim ndaj çdo himarioti, pavarësisht bindjeve politike. Me betimin e Vangjel Tavos merr fund edhe saga 16 mujore e drejtimit të lishëm të bashkisë e Himarës. Betohem. Pas fitores së thellë në vendoret e pjesëshme të gushtit dhe rrëzimit të gjitha pretendimeve të opozitës për palishmëri nga kolegji zgjedhor, Vangjel Tavo vuri dorën në kushtetu dhe u betua se për tre vite të ardhshme do t'i shërbejë çdo himarioti për te i bindjeve politike. Unë ju dhëtojmë se nuk do t'jem qytetari i parë, por shërbëtori i parë i Himarës. Unë do drejtoj duke i shërbyer çdo banori, pa dallim bindjesh politike, statusi shoqëror apo përkatësie zone e krahine. Kjo bashki nuk do të ketë ngjyrë partijake, sepse Himara është një dhe e pandarë. Në nësfondin e skandaleve të korrupsionit me Jor Gorgoron, ish kryebashkiakun të arrestuar dhe në burg për akuzën e shpërdorimit të detyrës për tjetërsim pronash në dhërmi, Vangjel Tavo premtoi. Dyert janë të hapura për këdoj gjithçka që i shërben Himarës, por do të jenë dhe do të mbeten gjithmonë të mbyllura ndaj paligjshmërisë, abuzimit dhe korrupsionit. Sepse himariotët meritojnë një bashki që punon për ta dhe jo që përfiton prej tyre, që i shërben Himarës dhe jo interesave të ngushta personale. Prej më shumë se një viti Himara u bë epiqendra e debatit mes qeverisë dhe opozitës. Ai te kaloi kufit shqiptar dhe çështja Beleri çoi në ngrirjen e marrëdhënieve mes Tiranës dhe Athinës zyrtare. Greqia vuri veton dhe për 9 muaj bllokoi mbajtjen e konferencës së dytë ndërqeveritare mes Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë. Kryepolici Elbasanit Ilir Proda është propozuar nga ministri i Brendshëm Ervin Hoxha për kreun e policisë së shtetit. Ministria ka sqaruar sot procedurat e ndjekura për kandidatët që aplikuan për këtë post dhe tashmë pritet firma e kryeministrit për emrin e propozuar. Ilir Proda pritet të jetë drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, emër i propozuar nga ministri i Brendshëm Ervin Hoxha. Vendimi i qeverisë për këtë kandidaturë do të merret në mbledhjen e radhës. Komisioni i posaçëm i ka dorëzuar ministrit të Brendshëm listën me 5 kandidatët më të vlerësuar: Altin Mena, Ardian Çipa, Ilir Proda, Neritan Albati dhe Skënder Hita. Në garë për këtë pozicion konkuruan 15 kandidat: Adriatik Tafqiu, Altin Mena, Ardian Çipa, Gentian Shehaj, Hajrullah Xhivini, Ibrahim Disha, Idajet Faskaj, Ilir Proda, Lutfi Mingjozi, Neritan Albati, Pëllumb Seferi, Rebani Jaupi, Samir Rasha, Skënder Hita, Shemsi Prenqi. Në fazën e parë u kualifikuan 11 prej tyre, duke u skualifikuar nga kjo garë Samir Rasha, Shemsi Prenqi, Ibrahim Disha dhe Hajrullah Xhivini. Komisioni posaçëm kreu verifikimet e pastërtisë së figurës për të gjithë kandidatët, si dhe zhvilloi seancat dëgjimore. Mbi 25.000 shtetas nga vende jo anëtare të Bashkimit Evropian janë kthyer në vendet e tyre pas marrjes së urdhrit për largim nga një vend i BE-s në tremujorin e dytë të 2024-s. Shqiptarët janë të dytës pas algjerianëve ndër qytetarët që u kthyen. Mbi 96.000 qytetarë nga vende jo anëtare të Bashkimit Evropian u urdhëruan të largohen nga një vend i BE-s në tremujorin e dytë të vitit 2024, ndërkohë që 25.285 persona u kthyen pas marrjes së urdhrit për largim. Krahasuar me tremujorin e parë të vitit 2024, numri i urdhrave për largim ra me 7%, ndërsa numri i kthimeve ul me 3.9%.
Në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit 2023, numri i qytetarëve nga vende juantare të Bashkimit Evropian të urdhëruar të largohen ra me 10%, ndërsa numri i të kthyerve u rrit me 21.3%. Sipas dhënave të publikuara nga Eurostat, qytetarët algjerian dhe maroken përbëjnë pjesën më të madhe të qytetarëve që urdhëruan të largoheshin nga një vend i Bashkimit Evropian. Pas tyre vinin qytetarët turq dhe sirian, ndër qytetarët që u kthyen pjesën më të madhe e përbëjnë qytetarët georgjan me 10%, të ndjekur nga ata shqiptar me 8% dhe turqit me 7%. Nga të dhënat kombëtare, Franca kryesoi listën me numrin më të madh të qytetarëve që urdhëruan të largohen, me 31.195 raste, e ndjekur nga Gjermania dhe Greqia. 500 milion lek do të shpërndahen për fermerët dhe blegtorët duke nisur nga 1 tetori. Për të përfituar fondet, ata duhet të aplikojnë në IELBENIA ose në agjencitë bujqësore. Duke filluar nga data 1 tetor, fermerët mund të aplikojnë për të marrë mbështetje deri në gjysmën e vlerës së investimit. Me rishikimin e buxhetit, bujqësia dhe blegtoria kanë tashmë 500 milion lek ose 5 milion euro, të cilat do të shpërndahen për investime në sera, stalla si dhe makineri bujqësore. Gjysma investimit në stalla për mbërështimin e kafshëve dhe rritje të stabilimenteve do të mbulohet nga shteti, por nuk do të jepen më shumë se 15 milion lek për subjekt. Ata të cilët do të përfitojnë duhet të kenë mbi 10 lop, mbi 100 krerë të imta, apo mbi 10.000 shpend. Jo më shumë se 5 milion lek në form granti do të jepen për pajisje për fermerët bujqësor dhe blegtoral, ndërkohë edhe peshkimi do të përfshi grante deri në 20 milion lek. Për të tërhequr fondet, aplikimet mund të kryen online përmes portalit IELBENIA, pran agropikave, apo agjencitë rajonale të ekstensionit bujqësor. Në IELBENIA të kryen në shërbimin aplikim për skemën kombëtare të mbështetjes për fermerët. Procesi online i aplikimit do të realizohet mbi bazën e vetë deklarimit nga anë e aplikantit, me të dhëna që identifikojnë atë automatikisht nga NIPTI. 30% e totalit të fondit për investim do të jepen që në fillim në parapagim. Nëse fondi prej 5 milion lekësh nuk arrin të përthithet nga fermerët gjatë vitit 2024, financimi do të rialokohet dhe të kaloj përsëri për financim të fermerëve të vitit të ardhshëm. Dhe të vijojmë me zhvillimet të tjera. Qeveria e Maqedonisë bëri bilancin e 100 ditëve të para, por opozita shqiptare me në krye BDI-n po përgatitet për protesta. Sinjalet e para me banderola në qytete me foton e Ali Ahmetit kanë ndezur frikën për tentativ destabilizimi në Maqedoninë e Veriut. Një foto prej selisë së Partisë Bashkimi Demokratik për Integrim ndezi reagime në opinionin publik. BDI nisi fushatën "A jeni gati?" Pas zbuluar detajet e shumta, e më pas u vendosën edhe banderola në përqytete me fotografinë e liderit Ali Ahmeti. Nga Partia Bashkimi Demokratik për Integrim ende nuk bëjnë të ditur detajet, por nga burimet të brendshme mësohet se po jetësohet ideja për protesta, e cila ishte në tavolin prej ditës kur u formua qeveria e re dhe u la jashtë fronti evropian. Ministri i punëve të brendshme, Panche Toshkovski, paralajmëroi se çdo tentativ për destabilizim të vendit do të marrë një përgjigje të ashpër nga forca e rendit. Ministria e punëve të brendshme është e gatshme që të përgjigjet për çdo sfidë në të ardhmen, sfida që do të jenë në drejtim të destabilizimit të Maqedonisë nëse ka, nëse në realitet në të ardhmen do të ketë, do të përgjigjemi ashpër. Nga ana tjetër, zëvendës kryeministri Izet Mexhiti për paralajmërimet e Bashkimit Demokratik për Integrim u përgjigj shkurt. Për aq kohë sa që marrin mendjen e Zotit Grubi, nuk e kanë punët mirë. Kjo nisme opozitës shqiptare vjen në 100 ditëshin e parë të qeverisë, ditë të cilat, sipas koalicionit vlen, kanë qenë të suksesshme, por opozita shqiptare e kundërshton. Ka nisur ditën e hënë në Paris një proces gjyqësor ndaj së djathtës ekstreme e cila akuzohet për përvetësimin dhe kishpërdorimin e fondeve të BE-s. Procesi që ka si të pandehur edhe kryetaren Marine Le Pen pritet të zgjasë të paktën 2 muaj. E djathta ekstreme e Francës po përballet me një gjyq madhor në Paris, me antarët e bashkimit kombëtar që akuzohen për përvetësim të miliona eurove nga fondet europiane për të paguar njerëzit që punojnë për partinë politike. Konkretisht, 27 antarë dhe ish antarë të bashkimit kombëtar janë në gjyq, përfshirë kandidaten për presidente Marine Le Pen dhe të atin
bashkthemeluesin e partisë Jean-Marie Le Pen. Të akuzuarit rrezikojnë deri në 10 vite burg, gjoba që arrin deri në 1 milion euro, si dhe heqen për 5 vite të të drejtave civile, një ndëshkim ky që i ndalon të garojnë në zgjedhje. Një lëvizje e tillë mund të pengojë tentativën e katërt presidenciale të Marine Le Pen në zgjedhjet e vitit 2027, edhe pse sondazhet e fundit e nxjerrin atë si kandidatën më të preferuar mes votuesve. Akuzat që rëndojnë ndaj kryetares dhe stafit të saj variojnë nga përvetësimi i fondeve publike, te kryerja e veprës penale në bashkëpunim dhe fshehja e të ardhurave. Vetë Bashkimi Kombëtar ka mohuar akuzat, që sipas mediave franceze janë kryer në periudhën 2004-2016 dhe ka deklaruar se do të paraqesë argumentet e tij në gjykatë. Hetimi daton që në vitin 2015, kur presidenti atëhershëm i Parlamentit Evropian, Martin Schulz, lajmëroi autoritetet franceze për një keq përdorim të fondeve. Ai kontaktoi gjithashtu Zyrën Evropiane Antikorrupsion, që po hetonte punën e asistentëve parlamentar të Le Pen. Vetë pala franceze nisi hetimet të njëjtin vit, duke konstatuar mospërputhje në dokumentet kontraktuale, dhe Prokuroria e Parisit hapi një hetim gjyqësor një vit më vonë për shkelje të besimit dhe nën dyshimin e mashtrimit të organizuar. Në kuadër të ditës botërore të përkthimit, Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit këtë të hënë zhvilloi aktivitetin Përkthimi Urlidhëse ndërmjet kulturave, ku morën pjesë përkthyes e shkrimtar. 30 shtator i shënon ditën ndërkombëtare të përkthimit. Kjo ditë përkon me festën e Shën Jeronimit, përkthyesit të Biblës, i cili konsiderohet mbrojtës i përkthyesve. Në kuadër të ditës botërore të përkthimit, Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit këtë të hënë zhvilloi aktivitetin Përkthimi Urlidhëse ndërmjet kulturave, ku morën pjesë përkthyesë shkrimtar. I pranishëm ishte edhe kryetari i shoqatës së përkthimit në vendin tonë, Recep Hida, i cili u shpreh. Gjatë këtyre 30 vjetë, mund të them që janë vërtetur dy prirje që preashtojnë njëra tjetrën. Një prirje për ta ndotur, për ta përmbytur gjuhën shqipe me fjalë tuaja të panevojshme, dhe një prirje tjetër për ta mbrojtur atë me vendosmëri, të paprekur. Unë mendoj që botimet dhe shpirti botuese në përgjithësi, sidomos ato që janë më serioze, nuk e kanë lejuar që në fillim shtrëmrimin e gjuhës shqipe apo ndotjen me fjalë tuaja. Në këtë drejtim, shpirti botuese ka qenë barrikadë e pamposhtur, që nuk është çfarë ndonjëherë për të lejuar dëpërtimin e fjalëve tuaja të panevojshme. Kështu që këtu nuk ka qenë nevoja për një kontroll të veçantë, pasi vetë botuesit e kanë patur këtë përgatitje profesionale dhe këtë prirje apo këtë vendosmëri për të mos lirur të gjitha këto, po vazhdon të thellohet edhe më tej. Vetë përkthuesit kanë treguar sfidën me të cilën përballen dhe qasjen që duhet të kenë ndaj lexuesit. As fjalë për fjalë, as lirisht, po saktësisht, që francezët e thonë exactement, dhe ka zënë sepse ti thotë ti do ta përkthesh atë ashtu si e ka thënë ai, po jo si e ka thënë ai, po si ai do ta thotë në shqip. Ti do ta thuash si duhet në shqip. Atë që ka thënë ai, ti do ta thuash në shqip. Dhe gjë e vet pastaj se si rregullon fjalët, po ajo do të ti duhet të jesh besnik pa u kuptuar që je besnik. Dita ndërkombëtare për kthimit është menduar si një mundësi për t'i bërë homazh punës së profesionistëve të gjuhës, e cila luan një rol të rëndësishëm në lehtësimin e dialogut, mirëkuptimit dhe bashkëpunimit, duke kontribuar në zhvillimin dhe forcimin e paqes e sigurisë botërore. Carlos Alcaraz ka rrëmbyer një tjetër fitore në Pekin, ndërsa avancon në gjysmëfinalen e kompeticionit të tenisit. 21 vjeçari do të përballet me rusin Medvedev. Carlos Alcaraz është kualifikuar në gjysmëfinalen e Pekinit, ku do të përballet me rusin Medvedev për një vend në finalen e madhe të tenisit. Spanjolli zhvilloi një paraqitje pozitive në duelin ndaj Kashanov, të cilin e fitoi në shifra 2-0. 21 vjeçari arriti të triumfojë në të dyja setet, ku tek i pari hasi jo pak vështirësi, i mbyllur në rezultatin 7-5, teksa i dyti 6-2. Paralelisht luajë edhe sfida tjetër mes Medvedev dhe italianit Coppoli, ku fitues u shpall rusi, që është një ndër pretendentët për fitimin e trofeut. Seti i parë u fitua lehtësisht nga Medvedev në shifra 2-6 dhe i dyti 4-6 në favor të tij. Gjysmëfinalja e do që dyshja të përballet me njëri tjetrin, dueli i cili pritet me shumë interes dhe luhet para ditën e 1 tetorit. Dyshja që renditen mes 10 më të mirëve të botës së tenisit janë përballur 7 herë më herët së bashku, ku spanjolli numëron 5 fitore dhe 2 janë në favor të Medvedev. Kur vjen puna tek trofet, rusi ka fituar 5 më tepër, konkretisht 20 kundrejt 15 të Alcaraz, që është shumë i ri në moshë. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtoj që për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkaroni aplikacionin Euronews.al në App Store dhe Google Play. Vazhdo të ndajemi këtu natën e mirë.